Parku kombëtar i Prespës prej 3 ditësh ndodhet nën pushtetin e Flakëve. Zjarri ka rënë në kufi me shtetin grek, ndërsa fortat zjarrfikse e kanë të vështirë ndërhyrjen për shkak të terrenit malor. Deri më tani raportohet për disa hektar me fyje të djegura plotësisht. Mësohet se me urdhë të kryetarit të bashkisë greke të Prespës janë angazhuar edhe fortat zjarrfikse fqinje për shuarjen e Flakëve.